Përshëndetje dhe njerë të dashur miq, jemi së bashku me pa Gjurmë. 25 dhjetor dhe urojnë në emër të stafit e emisionit pa Gjurmë gjithë besimtarët e krishterë gëzuar Krishtlindjet. Paçi sa më shumë dashuri dhe lumturi në familjet e tyre. Dhe padyshim në festën e Krishtlindjeve do t'japim lajme të mira për disa histori që kemi trajtuar në emisionin pa Gjurmë. Të dashur miq, për 3 ditë rresh në këtë studio ne kemi kërkuar një 19 vjeçare nga Kosova. Arta Mehmeti prej 3 vitesh jetonte me familjen e saj në Lyon të Francës, ku vazhdonte dhe studimet e larta në degën e gastronomisë. Mëngjesin e 20 dhjetorit, pra vetëm përpara pak ditëve, ajo del nga shtëpia në mëngjes për të shkuar në shkollë dhe nuk kthehet më. Çfarë ka ndodhur me këtë histori? Ju kujtoj materialin dhe do lidhemi live me Francën pasi kemi lajme të mira. Arta Mehmeti nga Kosova u zhduk nga Franca 4 ditë më parë, ndërsa doli nga banesa që të premten e kaluar. Rasti 19 vjeçares denoncohet në pa Gjurmë nga të afërm të saj, pasi ajo u zhduk ditën e fundit që zhvillonte praktikën për kuzhinjere, edhe më 20 dhjetor të këtij viti u nis si zakonisht herët në mëngjes, një ambient i cili ndodhej 20 minuta larg nga banesa e saj, në qytetin Clermont-Ferrand, afër Lyonit. Kushurira e saj komunikoi me të rreth mesditës në orën 12. Arta i dërgoi një foto pa i shpjeguar nëse ndodhej në ambientet e shkollës apo jo. 19 vjeçaria dukej me veshje normale, por jo me përparsin e kuzhinës. Itinerari i 3 javëve të fundit të 19 vjeçares ishte praktika që zhvillonte për t'u pajisur me një diplomë në fushën e gastronomisë si specialiste kuzhine, ndërsa ditën që u zhduk ishte e fundit ditë e praktikës. E humbur 4 ditë më parë, familja nuk ka asnjë informacion për fatin e Artës, ndërsa foli për herë të fundit në telefon me babain, rreth orës 5 pas ditës së asaj dite, kur edhe humbi gjurmët. Ajo i tha babait se ishte duke pritur autobusin, ndërsa ky i fundit vonohej për shkak protestës që zhvillohej prej një jave nga qytetarët francezë në qytet. Me një distancë prej 20 minutash me mjetin e transportit urban, 19 vjeçaria nuk po kthehej, ku kishte kaluar afër një orë. Babai e merr sërish, por telefoni rezultoi i fikur. Në dijenin e familjarëve Arta nuk ka patur lidhje me ndonjë djalë, por as shumë shoqëri, pasi kishte pak kohë që jetonte në Francë. Madje familjarët kontaktuan edhe me stafin pedagogjik, ku ajo zhvillonte praktikën, por askush nuk dha informacion, duke nënvlerësuar faktin për shkak se ata ishin të huaj. Në këto kushte familja bën denoncimin në policinë franceze dhe atë zviceriane, por ende asnjë dhën. Më herët Arta kishte shprehur frikë tek Jati, duke kërkuar shpesh ta shoqëronte për në praktik, sepse ajo ndihej e friksuar pasi dilte shumë herët në mëngjes. Protesta në Clermont-Ferrand kishte afro një javë që zhvillohej në të njëjtin qytet, ku 19 vjeçaria zhvillonte ditën e praktikës. Protestë në të cilën Arta nuk ka marrë pjesë, por që ka qenë e detyruar të kalojë përmes turmës. Shkolla ku Arta zhvillonte mësimin është mbyllur për shkak të festave të fundvitit, që prej ditës së premte, kur 19 vjeçaria u zhduk. Arta ishte zhvendosur nga Kosova drejt Francës prej 3 vitesh, bashkë me 2 prindrit, 2 motra dhe 2 vëllezrit e saj. Ata jetonin në Francë me dokumenta të rregullta. Kështu ka humbur kontaktet kjo 19 vjeçare Arta Mehmeti me familjen e saj vetëm përpara 5 ditëve në 20 dhjetor nga Lyoni i Francës. Unë do të lidhem në këto momente me vllajin e saj, me Agron Mehmetin. Përshëndetje nga Tirana, Agron. Po, përshëndetje. Më në fund keni arritur të lidheni me Artën. Në fakt nuk është shumë e sigurt që të cilën kemi kontaktuar direkt me Artën apo diçka e tillë, por njeri i cili thot se ai e di se ku është Arta. Ka kontaktuar me një familjar tonë i cili ai është në Kosovë. Tash nuk jena sigurt që Arta është mirë apo ku ndodhet eksakt, po ne po supozojmë se pasi që ai njeri na tregoi prapërsisht se është një ka dhënë këtë informacion për Artën se ndodhet në Kosovë. Çfarë e keni? Është pjesë e familjes tuaj? Nuk e di nëse e kam ende vllajin e Artës. Agron, më dëgjon?
Atëre, do bëhet gati sërish kjo lidhje telefonike, është Arta Mehmeti, vllai i Arta Mehmeti, të dashur miq, i cili po na jep një informacion shumë të rëndësishëm për motrën e tij, ku një person ka treguar në familje se Arta Mehmeti ndodhet në Kosovë. Realisht e kemi dyshuar të gjithë këtë gjë. Në momentin që kemi trajtuar historinë e kësaj 19 vjeçare, e kemi pyetur familjen nëse kishin bërë verifikime në polici në Francë, a kishte dalë nga Franca vajza dhe ndoshta mund kishte udhëtuar drejt vendlindjes së saj Kosovës, aty ku ajo është derritur. Dhe ndërkohë informacionet vinë po nga Kosova. Do ta kem sërish në një lidhje telefonike Arta Mehmetin, vllain e kësaj 19 vjeçare që është kërkuar në këtë studio, ku tashmë të gjithë dyshojmë që ajo ndodhet në Kosovë. Nuk i dim arsyet pse ka udhëtuar drejt Kosovës pa lejen e familjes, nuk i ka njoftuar dhe pse nuk kontakton me ta. Agron, edhe një herë përshëndetje. Po, përshëndetje. Personi që ju ka dhënë informacionin për Artën se mund të ndodhet në Kosovë, çfarë e keni? E keni pjesë të familjes? Personi që ne nga ka tregu, aja është doja jonë. Në fakt, doja jonë është në spital, dikon se është në smurë, por dje notë e runa e ka lajmëru dikon shpërmes viderit dhe i ka thonë se unë jam një person i cili orë në është xhaxha juaj që u ka dhënë lajmin se Arta ndodhet në Kosovë. Në çfarë vendi të Kosovës? Alo. Po, të dëgjoj Agron, në çfarë vendi të Kosovës dyshohet se mund të ndodhet Arta? Si duket kemi probleme me këtë lidhje telefonike. Jemi me Agronin, me vllain e kësaj 19 vjeçare që po shikoni në këtë moment, dashur miq, i cili është lidhur me xhaxhain e tij në Kosovë dhe xhaxhai ka informuar se Arta kishte mbërritur në Kosovë. Ata ende nuk e kanë dëgjuar zërin e Artës, nuk i dim arsyet pse Arta nuk lidhet me familjen, por është një 19 vjeçare që prej 3 vitesh ishte vendosur me familjen në Lyon të Francës, ku aty vazhdonte edhe studimet. Gjithsesi, në ditët në vijim ne do bëjmë të pamundurën të kemi dhe zërin e Arta Mehmetit në këtë studio. Jeni duke i parë fotot e saj. E falenderoj Agronin që e kisha në këtë lidhje telefonike, pasi është shkëputur dhe ai nga puna për të na i dhënë këtë informacion që besojmë që është i saktë, pasi ka qenë xhaxhai i 19 vjeçares që e ka konfirmuar që Arta Mehmeti ka mbërritur në Kosovë. Mund të bëhet tashmë edhe një verifikim nëpërmjet policisë të Kosovës nëse ka hyrë Arta Mehmeti në Kosovë. Po Agron, është xhaxhai. E kuptova qartë, ne do vazhdojmë sërish të nisim verifikimet tona në lidhje me motrën tuaj, gjithsesi duhet bërë një verifikim tashmë edhe nga policia aty në Kosovë, mund të verifikohet shumë lehtë tashmë nëse ajo ka hyrë në Kosovë apo jo. Të falenderoj Agron për këtë lidhje telefonike, ndërkohë regjia le të japi edhe një herë fotot, ne ndiqemi masivisht tashmë në Kosovë, janë të shqiptarët në Kosovë që e ndjekin emisionin pa Gjurmë, madje janë të gatshëm për të na ndihmuar për të gjithë personat e humbur këtu në Shqipëri. I falenderoj nga zemra gjithë shqiptarët e Kosovës, sidomos ata që janë në emigracion, që bëjnë të pamundrën për të ndihmuar këto familje që vinë në këtë studio dhe kërkojnë njerëzit e tyre të dashur. Kjo është Arta Mehmeti, dashur miq, një 19 vjeçare nga Kosova, e cila është larguar nga shtëpia mëngjesin e 20 dhjetorit, pra vetëm përpara 5 ditëve, nga Lyoni, Francës. Kishte 3 vite që jetonte në Francë, nuk i dim arsyet pse është larguar drejt Kosovës, kështu dyshojmë. Xhaxhai i saj ka konfirmuar këtë informacion, këtë lajm, mund të themi, që vajza është shëndoshë mirë dhe ka mbërritur në Kosovë. Uroj dhe shpresoj që të lidhet sa më shpejt me familjen e saj. Dhe të kalojnë një tjetër histori. Ka kaluar për afërsisht një muaj të dashur miq nga tërmeti 26 nëntorit, ku mori jetën e 52 personave. Thumana nuk ishte parë një tragjedi të tillë. Në këtë zonë humbën jetën 22 persona. Vetëm në familjen Cara, tërmeti mori jetën e 7 personave, ku disa prej tyre ishin dhe në lule të rinis. Për disa ditësh, emisioni pa Gjurmë ka nisur një mision për të ndihmuar familjen Cara. Dhe ne kemi premtuar live këtu së bashku me kolegun Ermal Qori që gjitha ndihmat që do ngumbullohen do i dorëzohen familjes Cara, dhe Ermali ndodhet në familjen Cara në këtë momente, do të jem në një lidhje direkte. Përshëndetje Ermal. Mirëmbrëma Odeta, në fakt ashtu sikur se e premtuam edhe live siç e theksot edhe ju pak më parë, ne në fakt do të vinim në ndihmë familjes Cara edhe nëpërmjet apelit që kemi bërë në studio televizive live nëpërmjet gjithë shqiptarëve të cilët kontribuan në rastin e familjes Cara, ku fatkeqësisht ka humbur 7 pjesëtar të familjes. Unë aktualisht ndodhem në shtëpinë e vllajt të Albert Carës, i cili ndodhet
përkurimi jashtë shtetit, pra në shtëpinë e shkëlqimcarës. Ne sipas kronikës e kemi përcjell edhe ditë të tjera në fakt më parë, duke qenë qartë kushtet e vështira jetese që jeton në fakt dy vëllezërit e Albertit, i cili sigurisht e theksova aktualisht është i vetmi i cili ka shpëtuar nga familja Cara së bashku dhe me vajzën e xhaxhait, por Alberti në fakt është kushte shumë të vështira jetese sepse vllai i tij i cili aktualisht ndodhet në Itali pranë tij jetojnë në Tiranë dhe kushtet e tyre të jetesës janë tmerrsisht të këqija pasi jetojnë afër 8 persona në një çati. Unë në këtë moment ndodhem në shtëpinë e shkëlqimit dhe pranë meje është edhe zonja, pra bashkëshortja e tij. Si je? Mirë, si përshëndetje. Shkëlqimi nuk ndodhet këtu? Jo, nuk ndodhet. Për momentin është në Itali, pranë të vllajt Albertit. Si është Alberti? Pak më mirë, shpresojmë të bëhet më mirë. Të shpresojmë. E keni komunikuar lajmin? Jo, akoma. Nuk e di që Alberti ka humbur familjarët e tij. Ndërkohë, sipas apelit që patëm në studio televizive edhe me bashkëshortin tuaj, ju jetoni 8 persona në një çati dhe jeni në kushte shumë të vështira jetese. Si e dilni? Po mundohemi ndonjëherë. Si të mundohemi, punojmë, mundohemi të kalojmë ditët, muajt. Me ju është edhe vjera juaj e cila sa vite ka paralizuar? Ka 15 vjet që ndodhet aty në karrocë, që është ka 15 vjet e paralizuar. Keni pasur në ndihmë në lidhje me zonjën? Jo, përveç se pensionin e saj. Vetëm pension? Po, që është vetëm për ilaçet e gjërat që i duhen për atë pampersa. E kuptoj. Në fakt ne bëm apel në studio, ju e dini shumë që ishte edhe bashkëshorti juaj në studio për të ardhur në ndihmë familjes Cara, në fakt e cila i nevojitet jashtëzakonisht shumë një kontribut monetar tani dhe i falenderojmë gjithë ata persona të cilët u bën pjesë e kësaj nisme të emisionit pa Gjurmë, pasi vetë vllai pra shkëlqimi është nisur drejt Italisë ku në spitalin ku ndodhet dhe Alberti, pra i mbjeturi i tërmetit dhe normalisht do t'i duheshin shumë, do t'i ishin shumë në punë dhe do ishin me vlerë gjithë këto vlera monetare që i kanë ardhur aktualisht. Ne në fakt pas thirrjes që bëm të paktën për aq mundësi sa patëm dhe kohë televizive janë përgjigjur shumë persona. Odeta, unë do doja shumë që edhe ti falenderoja, por e ti përmendja emrat e tyre, ndoshta jo shumat, por emrat pasi kanë bërë një punë vërtet jashtëzakonshme për tu vlerësuar, sepse i kanë ardhur në ndihmë kësaj familje e cila e ka të domosdoshme një ndihmë monetare në këto momente. Kanë kontribuar Arditi dhe Amela Bajrami nga Shkodra, cilët janë të dy studentë në Francë, pra kanë hequr si thosh një pjesë nga buxheti i tyre dhe e kanë dërguar për familjen Cara. Nga Shkodra kemi gjithashtu një zonjë tjetër e cila nuk donte që të bëjë publike, e cila ka kontribuar dhe ajo gjithashtu një shumë. Unë e kam komplet listën. Kemi nga Amerika shqiptarë të cilët ndodhen në emigracion. Është rasti i Eglantina Osmanit, e cila ka dërguar dhe një shumë të konsiderueshme për familjen. Nga Prishtina, që i falenderojmë jashtëzakonisht shumë gjithë shqiptarët e Kosovës që kanë kontribuar, sepse ka patur vërtet një ndihmë jashtëzakonshme nga ana e tyre edhe gjatë kohës kur kemi raportuar live nga Thumana dhe nga Durrësi. Xhulieta Leci e falenderojmë. Myslim Lulja, pra na Golemi, cilët kanë dhuruar nga pensioni i tyre. Kemi Abedin dhe Rape Oshafin, gjithashtu nga Lushja, edhe ata janë bërë në pjesë e këtij kontributi për familjen Cara nga ana e pensionit të tyre, pra kanë qenë shumë pensionistë cilët kanë sjellë në fakt ndihma dhe janë bërë pjesë e kësaj nisme. Kemi dhe Angelina Kuçin, e cila nga Shkodra gjithashtu është bërë pjesë e kësaj nisme për të ardhur në ndihmë familjes Cara. Në pak ditë dhe në pak kohë televizive që ne mundum të krijonin për familjen, po do t'i falenderojmë të gjithë këta persona që kanë kontribuar për familjen Cara. Ndërkohë do përmend dhe unë një emër, është një afërm i familjes time i cili edhe ai ka kontribuar për familjen Cara, që t'ia çojmë në familje, ai nuk do ta bëj publike emrin, por do të jemi transparent. Një afër i familjes time, Dritan Dashi me banim në Londër, ka ofruar dhe ai kontribut për familjen Cara. Është shumë modest, nuk ka dashur që emri t'i bëhet publike, por jam i detyruar t'ia përmend aty emrin dhe ta falenderoj nga zemra. Dhe të gjitha familjet që ju përmendët, Ermal për që kanë kontribuar tashmë për familjen Cara. Për të shkuar deri në fund gjithë kësaj transparencë në fakt të këtij kontributi që ne u përpoqëm që të bënim për familjen Cara dhe me shqiptarët të tjerë cilët u përpoqën dhe u bën dhe ata pjesë e kësaj nisme, ne vendosëm në dispozicion numrin e llogarisë së familjes tuaj që çdo gjë të ishte transparente dhe pse jo, që nga ky moment me në vazhdim gjithë ata që duan ende të kontribuojnë për familje, unë do t'ia dërgoj numrin e tyre dhe është numri i familjes, pra në emër të familjes Cara që mund të shkojnë në mënyrë të drejtë për drejtë familjes. Absolutisht, Ermal, absolutisht. Falenderoj jashtëzakonisht shumë për kontributin e tyre.
Kjo familje ka nevojë për ndihmë, pasi Alberti një ditë do kthehet nga Italia, ai tashmë ka humbur gjithë familjarët, nuk ka shtëpi dhe padyshim do kthehet tek vllai i tij, në shtëpinë e vllait të tij shkëlqimit dhe padyshim kjo familje ka nevojë vërtet për ndihmë. Në këto momente Odeta është vllai i tij që ndodhet në Itali, pra në spital pranë, kështu që këto para, këtë ndihmë i shkojnë vërtet shumë në ndihmë, pasi e bëjnë të mundë dhe realizimin e transportit ose lëvizjes nga Shqipëria drejt Italisë për të ardhur në ndihmë për çka që mund të ketë nevojë Alberti atje. I falenderova, do doja shumë që të ishte edhe një falënderim nga ana juaj, pasi realisht duhet vlerësuar kontributin që ata kanë bërë. Nuk gjej fjalë që ti falenderoj, shumë faleminderit, dhe Zoti u shpërblet në të mirat në familjen e tyre. Nuk kam fjalë tjetër si ta shpreh. Faleminderit. Mirë njohen që kanë çdo pak që kanë heq nga shtëpia e tyre, kanë menduar për ne. Shumë faleminderit gjithëve. Me gjithë zemrën. Përpara se ta mbyll, doja të paktën na jepni një lajm pozitiv në lidhje me Albertin, si është shëndeti i tij? Po, mirë. Akoma vazhdon, akoma shpresojmë. Shumë shpejt të marrim një lajm të mirë. Shpresojmë. Është jashtë rrezikut për jetën normal, se kjo është e rëndësishme. Të paktën nga gazetarët tanë të Report TV që çdo ditë na informojnë, çdo orë realisht në Report TV na informojnë me lajmet e fundit, unë kam dëgjuar të paktën në Report TV që është jashtë rrezikut për jetën Alberti. Po, Odeta, e mora këtë informacion para pak minutash dhe është jashtë rrezikut për jetën, por normalisht është shumë e rëndësishme dhe shumë e vështirë momenti që do të jepet lajmi nga familjarët, por fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Të falenderoj Ermal që këtë pasdite je në familjen Cara, je me kunatën e Albertit, ku i ke dhënë gjithë kontributet që mblodhi emisioni pa gjurmë, këmbgulës deri në fund e ke marrë përsipër këtë histori. Të falenderoj nga zemra dhe të pres këtu në Report TV të tjera historinë apresin. Të falenderoj. Falenderoj edhe zonjën nga mua. Të falenderoj, Odeta, dhe uroj shumë që gjithë ata shqiptarët cilët u bën pjesë e kësaj nisme të kenë në rrugë të begata dhe normalisht vlen shumë për të theksuar falënderimin lidhje me ta sepse u bën pjesë e jona dhe për të ardhur në ndihmë kësaj familje. Faleminderit. Ju uroj gëzuar Krishtlindjet familjes Cara. Dhe e mbyllim të lidhje direkte dashur miq dhe do vazhdojmë me një tjetër histori. Do të flasim për dy të rinj nga Kosova, sërish shqiptar nga Kosova që kanë humbur brenda një dite. E kanë fjalën, po, është kolega ime Elda Lamja, po Elda. Përpara, duke qenë se vijnë informacione të rëndësishme për sa i përket Arta Mehmetit, një bashkëpunëtori në Francë, sapo kam komunikuar me të, në fakt më ka marrë në telefon. Ai ka folur me një nga agjentët e policisë në Clermont Ferrand, aty ku ka humbur Gjurmët 19 vjeçarja. Afër Lionit, po? Afër Lionit, dhe ky agent i ka komunikuar, është ekspert i zbulimeve në Francë, se supozon se Arta është rrëmbyer nga 2 djemë dhe një vajzë dhe janë nisur drejt qytetit Lionit nga Clermont Ferrand për të vazhduar për në aeroportin e Milanos në Itali. Nga aty, thot ky agent, sipas kësaj dëshmie, kanë marrë aeroplanin për në Ankara të Turqisë. Dhe ky është informacioni më i fundit që vjen nga stacioni i policisë në Clermont Ferrand, një informacion fakt që i është komunikuar edhe familjarëve, por që ende është në verifikime sipër, duke qenë se ky dëshmitar, i cili ka dashur të ruaj anonimatin, nuk ka thënë asgjë më tepër se sa kaq. Megjithatë ne shpresojmë. Ky është punojësi i policisë në Francë, që është një nga agentët, është ekspert i zbulimeve në Francë. Që ka dhënë informacion për Artën. Për Artën, po. Elda, të lutem, lidhemi dhe njëherë me vllajën e Artës për atë informacion që ka ardhur nga Kosova, pasi xhaxhai i kësaj 19 vjeçare ka deklaruar në familje se Arta ka mbërritur në Kosovë dhe është shëndoshë mirë. Duhet verifikuar, lidhemi vetë me xhaxhain për ta dëgjuar vetë xhaxhain dhe ku e ka parë Artën dhe pse thotë që është shëndoshë mirë në Kosovë, ndërkohë që në Francë policia jep një tjetër pistë shumë akoma më të rëndë, që kjo 19 vjeçare, pra Arta Mehmeti, është rrëmbyer nga 2 persona dhe nga Lioni kanë udhëtuar drejt Italisë dhe nga Italia për në Turqi. Dhe dyshohet që 19 vjeçaria tashmë është e rrëmbyer. Përmbyset komplet historia dhe rruga e kërkimit që kishim nisur për Arta Mehmetin, dashur miq. Të lutem Ela mi verifiko këto informacione, janë shumë të rëndësishme. Ja, tani do të flas edhe me vllajën, sepse një informacion i është dërguar edhe familjarëve, por edhe ata sigurisht janë në pritje, duke qenë se erdhi dhe dëshmia më e fundit që është parë në Kosovë, por ende e pa verifikuar. Gjithsesi ne do ta provojmë edhe një herë të rilidhemi dhe të kuptojmë më shumë se çfarë ka ndodhur me fatin e 19 vjeçares.
Të falenderoj, Elda. Të dashur miq, po shikoni fotot e kësaj 19 vjeçare Arta Mehmetit nga Kosova, një shqiptare nga Kosova që prej 3 vitesh jetonte në Lyon të Francës. Dyshohet tashmë që ajo ka humbur kontaktet në 20 dhjetor, po dyshohet që mbrëmjen e 20 dhjetorit, kur telefoni i saj rezultoi fikur, mund të jetë rrëmbyer nga 2 persona, ku nga Lyoni ka udhëtuar drejt Italisë dhe nga Italia në Turqi. Dyshohet se kjo 19 vjeçare është rrëmbyer. Pasi e hapëm emisionin me shpresën se kishim lajme të mira për Arta Mehmeti, sa ajo mund të kishte mbërritur shëndoshe mirë në Kosovë, por ende jemi në dilem. Kush ka informacion? Kush e njeh Arta Mehmetin të lidhet menjëherë me emisionin pa gjurmë? Uroj dhe shpresoj të jetë pista e parë që vajzat ndodhet në Kosovë, ashtu siç ka deklaruar edhe xhaxha i saj, dhe mos jetë kjo pistë e dytë që është ende shumë e rëndë, ku dyshohet që kjo 19 vjeçare, kjo shqiptare nga Kosova, është rrëmbyer nga 2 persona. Gjithsesi, nga policia e Francës kanë dalë këto lajme që kanë mbërritur dhe në pagjurmë, por dhe në familjen e Arta Mehmetit. Dhe do mbetem sërish në Kosovë, por në Prizren, të dashur miq, do të jemi në kërkim të 2 shqiptarëve nga Prizreni, të cilët kanë humbur brenda një dite. E kam fjalën për Odeta Dume dhe kunati saj Reshat Jahaj. Do ndiqni një material që ka përgatitur stafi i emisionit pa gjurmë, pasi ka dëshmi për Odeta Dume. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Lufta në Kosovë vjen sot në pagjurmë, duke na rikthyer vite pas në këtë histori të trisht, që nga humbja e Odeta Dume, të cilën kjo kohë e vështirë për shqiptarët e Kosovës, e jeti në një moshë të re, një 19 vjeçare aso kohe kur vendosi të largohej jashtë territorit shqiptar. Në qershor të vitit 1999, për shkak të luftës në Kosovë, familja e Odetës ishte transferuar në Lezhë, ndërsa familja e të fejuarit në qytetin e Elbasanit. Është ky qyteti nga ku Odeta u largua për të kaluar ilegalisht kufirin me destinacion Gjermanin, vend në të cilin jetonte i fejuari i saj. Që nga dita që doli nga shtëpia për të nisur drejt Gjermanisë, familjarët kanë humbur të gjitha kontaktet me të. Sipas tyre, mësohet se ajo ka qëndruar për afro 2 javë tek shtëpia e të fejuarit në qytetin e Elbasanit. Destinacioni i radhës do të ishte Vlora, nga ku qëllimi ishte të nisej me skaf drejt Italisë me destinacion final Gjermanin. Në kërkimet e tyre, familjarët kanë mundur të mësojnë se gjatë 2 javëve që vajza nga Kosova ndodhej në Elbasan, është shoqëruar nga 2 persona. Ata thonë se në këtë histori është përfshirë dhe një person i tretë nga fshati Atmaqi Prizrenit, i cili bënte rolin e ndërmjetësuesit që mundsonin kalimin ilegal i jashtë territorit shqiptar. Vjeri i Odetës i ka dhënë para një prej personave ndërmjetësues, dhe një muaj më vonë, ky i fundit i ka kthyer parat, duke u pohuar se gomunja nuk ishte nisur për në Itali. Nga informacionet e marra, vjeri i Odetës ka shkuar në Durrës tek një hotel, tek i cili ka takuar personat që kishin shkëmbyer edhe parat së bashku me 2 persona të tjerë. Të gjithë këta persona dyshohet jenë pjesë e kësaj skeme të trafikut ilegal, dhe zhduke e Odetës pa lënë asnjë gjurmë, ka ngritur pistat e dyshimit tek familjarët se ajo mund të ketë rënë prej trafikimit për qëllime prostitucioni, pistë e cila ende nuk është verifikuar nga familjarët. Personat e dyshuar nuk kanë dhënë kurrë asnjë shpjegim për çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Odeta Dume, vajzës nga Kosova që kërkohet sot në pagjurmë. Kur kemi trajtuar këtë histori në studion e emisionit pa gjurmë, kanë mbritur shumë informacione. Në fillim u dyshua se 39 vjeçaria Odeta Dume mund të ndodhej në Gjermani, ndërsa një pjesë tjetër ku ne ende po kërkojmë është Italia. Pra dyshohet që Odeta mund të ndodhet në Itali, dhe një prej këtyre dëshmive do ta ndjekim në këto momente. Në atë kohë ju shku ku morën një kërën të një blesha për një italioni, shku me morë kërën, 100 veç, jenë një part një anët. A ishë morë shqiptarë. Një rapë të drejës aty, dure e vajza, sa mu furi shqiptarë, sa shqiptarë e po më sa mu, thash, por se pas ka i libres të kërët, më thash, e kumblen një kërë, thashe, ma e thash, marrë me shumë për kërën, a i italioni i gjenë në portohë, thash të kërën, po nuk gjitha për një brezë. A të shqiptarë po nga jenë, edhe me thonë drejten, kur më foli shqip, sa shumë do t'jetë e Shqipnisë. Sa jem me Kosovës, për cilë vend Prizren.
është i vetmi vend në Evropë që e mundet me nërë si pa dokumenta, se s'pa dokumenta, sot e 100.000 vjetë kush në rrugë se nërë veç a punon, mos bëne gabim. Unë jem Milano, ajo është Sicili, ka 1350 kilometra. Aty punoj tjetër kush, aty është ma vjetë. Kështu që aty me mjeshtri, unë menoj që do të qenë kërëbje për Austria, për Kosovë, për kudushti. Lulieta Mençaj dashumish, ku një shqiptar tregon se e ka takuar në Sicilit Italis Lulietën, e cila i ka deklaruar se ishte nga prizëreni i Kosovës. Të tjera detaje ka dhënë, por ne nuk i japim dot në transmetim pa i verifikuar. Kemi dhënë vetëm pak detaje, pasi dyshojmë që Lulieta Mençaj nuk ndodhet në Gjermani, por në Itali, në Sicili, ku atje është mafia, thot, dhe duhet një mjeshtëri për ta nxjerrë atë vajzë nga Italia dhe për ta rikthyer në Kosovë në familjen e saj. Unë në këtë momente do të lidhem me vllajin e Lulietës, me Shpëtim Mençaj, i cili ndodhet në Austri. Mirëmbrëma nga Tirana, Shpëtim. Mirëmbrëma, Odeta. Atëherë të tjera informacione vijnë për motrën tuaj, për tashmë bie poshtë pista e Gjermanisë dhe dyshohet për një shtet tjetër. Nga momenti që ne kemi trajtuar historinë e motrës tuaj në këtë studio, dhe deri më sot, kanë mbërritur informacione në familjen tuaj? Kam rrinë vetëm të informacion që thotë që ka takuar të qeli Italiës. Po? Pasi e ka poshtë i bëhet që të diku të tretën. Tashmë ju keni nisur verifikimet, së bashku jo vetëm familja juaj, por edhe familja e Reshat Jahaj për të verifikuar të gjitha informacionet. Në momentin që është larguar Lulieta Mençaj nga Elbasani drejt Italis, ka qenë me kunatin e saj dhe të dy rezultojnë të humbur. Realisht kemi ngritur shumë pista, por ende jemi në pikën zero. Ende nuk dihet asgjë për fatin e këtyre dy personave, të motrës tuaj dhe kunatit të saj. Shpëtim. Në fakt, kanë mbërritur informacione në emisionin pa Gjurmë, ne ua kemi komunikuar edhe ju, por edhe palës tjetër, persona që janë nisur me skaf atë natë kur është nisur dhe Lulieta. Një natë jo e mirë për disa shqiptarë të cilët u mbytën, por ne ende nuk jemi të sigurt, ka qenë skafi ku ka udhëtuar edhe Lulieta me kunatin e saj, apo një skaf tjetër që mbërritën shëndoshe mirë në Itali. Ende jemi në dilem. Shumë persona që i kanë mbijetuar asaj tragjedie tregojnë që Lulieta Mençaj ka qenë atë skaf dhe është mbytur. Persona të tjerë kanë deklaruar në emisionin pa Gjurmë që Lulieta Mençaj mbërriti shëndoshe mirë me kunatin e saj në barit e Italis, ku u strehuan po në bari, dhe janë larguar të dy po nga bari dhe ende nuk dihet asgjë për fatin e tyre. Prandaj themi jemi ende në pikën zero, se ende nuk e dim të vërtetën çfarë ndodhi atë mbrëmje nga Vlora kur u nisën këta dy të rinj drejt Italis. Nuk e di, më dëgjon Shpëtim? Nuk e di nëse e kam Shpëtimin ende në një lidhje telefonike. Ndërkohë dhe vetë familja e Lulietës dhe Shpëtimi konkretisht ka marrë informacione për në Sicilit e Italis, ku dyshohet që Lulieta Mençaj ndodhet tashmë në Itali. Nuk e di nëse ndodhet edhe Reshat Jahaj, kunati saj. Janë të gjitha duke u verifikuar, unë uroj dhe shpresoj që të dyti janë shëndoshe mirë dhe të bëhen të gjallë për familjarët e tyre. Jeni duke ndjekur pasaportën e Lulieta Mençaj dashumiq, është një 38 vjeçare, për 39 vjeç realisht, dhe në lindja prizëren ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në qershor të vitit 1999 nga Elbasani. Ka qenë një vit i vështirë për Kosovën, 1999, kur për shkak të luftës një pjesë e mirë e shqiptarëve të Kosovës u strehua në Shqipëri, ashtu dhe Lulieta me familjen e saj dhe të bashkëshortit u strehua në Shqipëri dhe ishin vendosur në Elbasan. Lulieta u nis së bashku një mbrëmje qershori të 1999 së bashku me kunatin e saj Reshat Jahaj, i cili dhe ai është 38 vjeç, po nga prizëreni, u nisën drejt Italis me gomone nga Vlora dhe nuk dihet më asgjë për fatin e tyre. Shumë informacione kanë britur për këtë rast, për të dy, ku dyshohet se tashmë nga Gjermania ata mund të jetojnë në Itali. Ndërkohë le ta japim dhe pasaportën e Reshat Jahaj, pasi ne i kërkojmë të dy paralel.
Është e rëndësishme nëse marrim informacion për luljetën, automatikisht do mësojmë dhe të vërtetën e reshatit, por është dhe kundërta. Nëse do të mësojmë diçka për reshatin, padyshim do arrijmë dhe në gjurmët e luljetës. Ky është reshat Jahaj, të dashur miq, i cili është 38 vjeç, edhe vendlindja e tij është Prizren. Është kunati Luljeta Mençaj, u largua së bashku me këtë të fundit drejt Italis. Destinacioni i tyre ishte Gjermania realisht, ku do shkonin tek vllai i reshatit, tek Enver Jahaj. Por nuk ndodhi kështu. Ata humbën kontaktin nga momenti që u nisën drejt Italis. Uroj me zemër që të dy të rinjtë asaj kohe të kenë mbërritur shëndoshë mirë në shtetin italian dhe të jenë gjallë. Uroj të marrim dhe informacione, të reagojnë, pasi vinë lajme të mira, por ende vazhdoj të them që emisioni pa gjurmë ngelet në pikën 0 për këtë histori, pasi nuk e dim çka ka ndodhur atë mbrëmje. Dhe ka ardhur momenti dashur miq të ndjekim pak reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me të tjera histori, me të tjera informacione, na ndiqni. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe do kalojmë në Gjirokastër. Do të jemi në kërkim të një 30 vjeçari i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në një gusht të këtij viti nga Saranda. Njëuni me materialin e Maradona Ibrahimit që kemi përgatitur dhe do bëjmë të pamundurën të lidhemi live me Gjirokastër me nënën e tij. Me lot në sy dhe me brengën e një nëne që ende nuk kontakton me të birin, që për një gushti të këtij viti, Maria Ibrahimi në një rrëfim live nga Gjirokastra, me gazetarin e Report TV Pironase, bëri apel për ndihmë në emisionin pa gjurmë. Destinacioni i tij i fundit në Sarandë solli edhe reagimin e qytetarëve të shumtë atje, ndërsa pas kësaj përveç denoncimit në policinë e Gjirokastrës, është bërë denoncim edhe në policinë e Sarandës, por deri më tani nuk ka ende një vendodhje për të riun. Po, Gjilda. Para 3-4 ditësh, dyshohet se ka qenë tek furgonat e Sarandës. Po në Sarandë? Po. Kishte veshur një bluzë të bardhë. Dhe është e vërtet, pasi Maradona në momentin që është larguar nga shtëpia, ka veshur një bluzë të bardhë, një palë gjinse të shkurtra dhe një palë atlete jeshile. Një telefonat tjetër më thotë se dyshohet se para një dite, po? do më thënë dje, ndodhej në fshatin Drish të Shkodrës, po me bluzë të bardhë. Drish të Shkodrës? Po. Dyshimet se është parë në fshatin Drish të Shkodrës, më datë 12/9/2019, ka bërë pohime të ndryshme, një herë se ishte me origjinë nga Lezhë dhe një herë tjetër nga Tirana, ndërsa kishte shfaqur shenja të problemeve mendore. E njëjta dëshmi bën fjalë për një person rreth 30-tave, me veshje të njëjtë që nga humbja e të riut, ndërsa në po të njëjtën datë është parë në Drish të Shkodrës, duke konsumuar një kafe. E njëjta dëshmi thotë se dikush i ka thënë të hipte në makinë për ta çuar në qendrën e Shkodrës, por ai nuk ka pranuar. 30 vjeçari u nda me nënën e tij fizikisht, duke i thënë se do të shkonte të pinte një kafe tek ura e lumit në Gjirokastër, pasi kishte zbritur nga autoambulanca. Ai ka probleme serioze me shëndetin e tij, për shkak të përdorimit të lëndëve narkotike, ndërsa është kuruar disa herë në Tiranë, në spital, ku edhe ka shfaqur probleme me depresionin. Ditën që u largua, Maradona kishte të veshur një bluzë të bardhë, një palë gjinse të shkurtra dhe një palë atlete jeshile, ndërsa ka si shenjë dalluese një tatuazh në krahun e tij të djathtë dhe një tjetër në dorën e majtë. Kjo është historia e Maradona Ibrahimit, dashur miq, ky 30 vjeçar nga Gjirokastra, që humbi çdo lloj kontakti me nënën e tij në një gusht nga Saranda. Telefonatën e fundit e ka realizuar nga Saranda, sapo kishte dalë nga spitali, ka qenë përdorus i lëndëve narkotike, kanë kaluar disa muaj dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Sa të bëhet gati lidhja direkte me kolegun tim Pironase, i cili ndodhet në shtëpinë e nënës së tij Marie Ibrahimi, unë do të përsëris edhe një herë pasaportën e Arta Ibrahimit, dashur miq. Regjia le të më ndjeki në këto momente me fotot e saj. Është një 19 vjeçare nga Kosova, dashur miq, që prej 3 vitesh jetonte në Lyon të Francës dhe është larguar nga shtëpia mëngjesin e 20 dhjetorit, pra vetëm përpara 5 ditëve dhe nuk dihet asgjë për fatin e saj. Shumë informacione po vinë mbrëmjen e sotme, ende jemi në dilemë, nuk e dim çka ka ndodhur me fatin e Artës. Informacioni i parë që dha vllai është se daja i tij nga Kosova i ka njoftuar se ai ka mbërritur shëndoshë mirë në Kosovë, por ende familja nuk është lidhur me Artën dhe nuk e ka dëgjuar zërin e vajzës. Ndërkohë një tjetër informacion më konfirmon kolegja ime Elda Lamja, ku punonësit e policisë në Lyon kanë treguar edhe për familjen se vajza, kjo 19 vjeçare shqiptare, pra Arta Mehmeti, është rrëmbyer nga 2 persona dhe kanë udhëtuar nga Lyoni drejt Italisë dhe nga Italia më pas kanë udhëtuar për në Ankara të Turqisë.
ende nuk e dim çfarë ka ndodhur me fatin e saj, ndaj po japim këto foto. Odeta, për detaje, nga informacioni që ne anoncuam pak më herët, janë 4 persona, 2 djemë dhe 2 vajza, që dyshohet se kanë rëndyer këtë 19 vjeçare me destinacion Ankaran, pra ka kaluar nga Milano, tranzit në Ankara. Nuk e dim nëse ajo vërtet ka mbërritur në Kosovë, sikurse thot dëshmia e fundit, por duhet pasur parasysh që Ankaraja është një zonë nxehtë edhe për të transferuar persona ndoshta edhe drejt Sirisë, këtë nuk e dim. Këto janë dyshime që ne hedhim, duke qenë se kërkimet vijojnë dhe unë jam në kontakt vazhdueshëm edhe me bashkëpunëtorin. Por vazhdoi la të këmbgul që të lidhemi me dajën e vajzës në Kosovë, i cili ka dhënë informacioni në familje se Arta ka mbërritur në Kosovë. Ende nuk e kuptoj pse familja nuk ka mësuar vendodhjen dhe nuk ka folur me vajzën, kur këtë lajm e ka konfirmuar daja i vajzës. Për momentin ai nuk përgjigjet, ne kemi kontaktuar disa herë dhe po mundohemi që edhe përmes familjarëve të kemi një lidhje kontakti me të që të na dëshmojë atë se çfarë është informacioni i fundit për 19 vjeçaren. Ndoshta një konflikt i kësaj 19 vjeçare me familjen e ka detyruar të udhëtojë drejt vendlindjes së saj. Na ka ndodhur shpesh ku shumë të rinj në konflikte që kanë me prindit e tyre largohen nga shtëpia, humbasin kontaktet dhe më pas mësohet shpejt vendodhja e tij. Uroj që të jetë e njëjta gjë edhe me Arta Mehmetin, këtë 19 vjeçare nga Kosova, dhe mos të jetë ajo pistë e dytë që tashmë thuhet edhe nga policia e Francës, por ende nuk është konfirmuar që Arta Mehmeti ndoshta mund të jetë rrëmbyer nga 2 persona dhe kanë udhëtuar drejt Italisë dhe nga Italia në Ankara të Turqisë. Ndërkohë, të dashur miq, do të mbetemi në Shkodër, do vazhdoj në qytetin e Shkodrës, do të jemi në kërkim të një 40 vjeçari nga Shkodra, i cili ka humbur kontaktet me familjen në 26 shtator të këtij viti. E kam fjalën për Andi Lekaj, dashur miq. Njihuni me materialin e këtij 40 vjeçari dhe rikthehemi sërish bashkë. Andi Lekaj, ky 40 vjeçar, banues në zonën Dudas të Shkodrës, u largua mbas ditën e së njëjtës së një jave më parë, duke humbur çdo kontakt me të afërmit e tij. Me vete ka marrë vetëm kartën e identitetit dhe një aparat celulari, por ai deli fikur që prej ditës kur ai u zhduk. Andi u largua me biçikletën e tij, e cila rezulton e zhdukur bashkë me të. Ai jetonte i vetëm dhe për këtë arsye nuk njoftoi askënd kur u largua. Sipas informacioneve të marra, një ditë para se të zhdukej, Andin e kanë parë në Shirok, ndërsa ditën që është larguar, pra të njëjtën, e kanë parë në Oblik, rrugës për në pikën kufitare të Muriqanit. Familjarët kanë bërë menjëherë denoncimin në polici, por shtetasi Andi Lekaj, sipas sistemit TIMS, nuk rezulton të ketë kaluar kufirin. Dyshimet janë se ai mund të ketë kaluar kufirin në mënyrë ilegale, duke i shpëtuar policisë. Andi Lekaj, atë ditë kishte veshur një palë xhinse dhe një këmishë të bardhë. Është i gjatë 1,70 cm, me flokë kaçurela, të zeza dhe me trup të dobët. Kjo është hera e parë që Andi largohet nga shtëpia në këtë mënyrë, pa lënë asnjë gjurmë. Kjo është historia e Andi Lekaj, dashur miq, ky 40 vjeçar nga Shkodra, prej disa vitesh jetonte i vetëm në shtëpinë e tij në Shkodër dhe ka humbur çdo lloj kontakti me motrën e tij në 26 shtator nga Shkodra dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Kur kemi trajtuar këtë histori në studion e emisionit pa Gjurmë, kanë mbritur shumë informacione ku dyshohet se ai ka shfaqur probleme të shëndetit mendor dhe ende të rrugëve të Tiranës. Ka mbritur një foto realisht në adresën tonë të Facebookut pa Gjurmë Report TV, një foto të një Enda Caku, po. Odeta, të lutem, para se të paraqesësh foton, kam një informacion shumë të rëndësishëm të një zotërie nga Shkodra, i cili pretendon se ka parë Maradona Ibrahimin. Ta ndjekim të dëshmi, është në lidhje të drejt për drejt telefonike. Një informacion që mbërin në kohë reale për Maradona Ibrahimin, një 30 vjeçar dashur miq që humbi kontaktet me nënën e tij nga Gjirokastra në një gusht të këtij viti. Përshëndetje zotëri. Do ulesh zërin e televizorit, të lutem, dhe më ndiq vetëm nëpërmjet telefonit. Po të gjej. Alo. Po, ju dëgjoj. Keni një informacion për Maradonën? Je këtë person, do që e këta po të usjava të ndrës. Ndërkohë regjia le të japi fotot e Maradonës. Atëre, ku e keni parë Maradonën? Në Rus. Kur? Çfarë kohe? Ka kjo që i bojë gjysa dë. I këtë. Pra, përpara një muaj gjysmë ju e keni parë Maradona Ibrahimin. Po që të mos e ka emrin, kush e ka pyet për emrin këtë? Ne në këto momente po japim disa imazhe të Maradonës. Ky ka qenë personi në fjalë? Ky që po e jepi këtu me gjysyk.
Si ka qenë gjendja e tij shëndetësore në momentin që e keni parë? I dob, moj bonesh, mas maj dob se ishtu. Nduk, o sjellë ka ardhe aty të tregu i bakteria 2 herë, a sjellë aty, delte, ikte aty, pa ma i ke ftyrë, po. A i ka disa tatuazhe, realisht të duket edhe nga këto plane, në krahun e djathtë ka tatuazhe, por edhe në... Tatuazhe, si kom pove që i këtë ftyrë njerit. Edhe njerë vëndin, ma përsa këto ku e ke parë, ku e ke takuar? Në Rusë atë në rrugë male, të tregu. Për para një muaj, e gjysëm. I muaj e gjysë që ako. Të falenderoj... Kjo pa disa herë të jo i herë, pa disa herë, usjel. E kuptoj. Të falenderoj për këtë informacion, zotëri që në dhatë për Maradona Ibrahimin, urojmë tjetë Maradonat, të arim sa më shpejt në gjurmë të ti. Të falenderoj. Dhe kalojmë tek pasaporta televizive e Andi Lekaj, dashumiq, ky 40 vjeçar nga Shkodra, i cili u largua nga shtëpia mbrëmjen e 26 shtatorit të këtij viti dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Andi Lekaj prej vitesh kishte humbur prindrit dhe jetonte i vetëm në shtëpi. Kontaktin e fundit e ka pasur me motrën në mbrëmjen e 26 shtatorit, por nuk dihet asgjë çfarë ka ndodhur me jetën e 40 vjeçarit Andi Lekaj pas datës 26 shtator. Jeni duke ndjekur foton e tij, pasaportën që ka përgatitur stafi i emisionit pa gjurmë, ndërkohë në këtë moment regjia do t'japi një foto tjetër, një foto që ka mbërritur në faqen tonë Facebookut pa gjurmë Report TV, për një endacak realisht që ndodhet në zonën e Zogut të Zi këtu në Tiranë, ku dyshohet që është Andi Lekaj. Fotoja nuk është e qartë. Ne kemi arritur ta gjejmë këtë vend, patjetër që kemi shkuar, por nuk e kemi gjetur personin në fjalë. Një endacak ku strehohet pikërisht të kjo ndërtesë, dyshohet që është Andi Lekaj, personi që nga sjell këtë foto, por emisioni pa gjurmë, stafi emisionit pa gjurmë, ku ka shkuar në vendin ku ndodhet pikërisht ky endacak, nuk e ka gjetur dhe nuk kemi të sigurt nëse kemi të bëjmë me Andi Lekaj apo me një person tjetër. Detajet që na janë dhënë nga personat thuhet që ka flokët kaçurela, syzi, e përshkrojnë ashtu vërtet sikurse është dhe vet Andi Lekaj, por ne ende nuk kemi arritur në gjurmët e tij. Regjia ndërkohë le të japi foton e Andi Lekaj. Kush e njeh këtë person dashumish të lidhet menjëherë me emisionin pa gjurmë pasi rezultoni humbur që prej datës 26 shtator. Ky është Andi Lekaj, ka dhe një nishan që është i dallueshëm. Uroj të jetë mirë dhe të arrijmë sa më shpejt në gjurmët e Andi Lekaj. Kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme të dashur miq, uroj dhe një herë gëzuar Krishtlindjet, bashkë do takojmë nesër. Odeta, përpara mbylljes, lutem, është shumë e rëndësishme. Po mundohem të lidhe me një zonjë, është dëshmia e dytë nga Shkodra, mendohet që Maradona Ibrahimi të jetë parë në Han të Hotit të dielën. Në Han të Hotit. Të dielën, po, është dëshmia e dytë që vjen nga Shkodra, në fakt unë po nga Veriu. Po tentoj që të lidhem me këtë zonjë që dha informacionin. E kuptoj, puna janë do vazhdoj edhe pas emisionit, pas skuintave, normalisht të gjitha këto informacione le të pritet, është shumë e rëndësishme, i falenderoj të gjithë ata persona që kontaktojnë me emisionin pa gjurmë dhe japin informacione jo vetëm për Maradona Ibrahimin, por ky 30 vjeçar dyshohet se ka udhëtuar drejt veriut të Shqipërisë, ndërkohë që kontaktet i ka humbur nga jugu, nga Saranda. Gjithsesi do t'i verifikojmë nëse kemi të bëjmë me Maradonën apo me një tjetër person. Kemi ardhur në fund, në regjia më thotë duhet ta mbyll. Ju uroj dhe një herë gëzuar Krishtlindje, takojmë nesër dashur miq, nesër është e njëjtë, mos harroni, takojmë live ora 21. Deri atëherë natën e mirë.